Morin, comuna Sfândărai. Haideți, Zotifaie, că ne răfem în gadite tăpoara Tliris. Ne răfem șom. Interesant, po să pare urime dita shtirimit, ty dhe mbar pupe și tra. Urime gjelve, kush do që adin rëndësin? Do të fillojmë prej 15 majt, vitit i mjena që në 99. Ok, apel shojmë kamerën, apo flasim shtu mas telefonit? Po, shojmë kamerën. Hajde, lëshën atë kamerën, të lutëm. 15 majt, vitit i mjena që në 99. Cilin vend, për cilin vend po flasim? Prej fshatit, do të fillojmë prej fshatit, tërstërni komuna Drenas. Jo, rëfimet, a ka ndodhë në këtë fshat apo fshat tjetër? Jo, ja, prej këtu i po fillojmë, okay. Pasandej... Hajde, jepi, përmbledhe, vish përmbledhe, që lojmë radhe dhe tjerve, ja. Po të dëgjoj, s'po të ndërhyj. Nga fshatit tërstërni, pasi që ishëm të rëthuar gjitha onë prej forcave serbe, nimi civil, në tërhjekje një grupi ushtarve të UÇK-s dhe në dërgojnë në fshatin Berish, që ishte dikon, të molet e Berishës, dikon 7 orë kam me jetë gjatë për natës. Në balë të ti grupi që në tërjeki, ishte Hysni Gucati, që sot është e hangë, të cilët i dëshiraj lirem sa më të shpejt edhe këthim të familje. A, ju të rohoqi, zoti Gucati, sa ishte dhe ku ju dërgoj? Na prejten, ajnë në balë në tre ushtar tjerë, që nuk e di kush kanë qenë tatat tjerë, dërmatosë në kanë tërjek, në kanë dërgun malet e Berishës, në kanë shpetu 7 orë kam kënë me ecë në për ujë, në për ara për livrune, në për malë. Sa qytetar ishit kër ju të rëhoqi? Një mi civil ishëm në alë grupë. Edhe kemi kalu pa asë një problem dhe në malë të Berishës. Edhe ato jemi lajmru në shtapë të UÇK-s, në kanë lënë me hangare me pi, pjesë një asë jështë ta që ishte, ka dalë në rova për trujtë, edhe masanena është dëgullet, ka shku historija ti që shka shku me disa operacionet tjera. Bas një muaj, apo më të gjënë? Po, vesë po du me të ndërhy, vazhdo të lutëm. Bas një muaj u këthym në fshatin të marin, prej drugit thot, fshat, bishatin e këfës, që ishe me mira banora ato në tenda, një muaj këshëm qëndru në tenda, duke mbluar me një qebe, edhe dushka të shtrunë për funi për të fjesët, një muaj kemi të lejtë ato me disa shumë. Bas një muaj që u kry lufta, u këthym kam dheri në fshatin për kryqi kamaranit ato. Ato kishin qenë të vendosë ratem këtë tankset e natës, edhe u afrum i thamë ushtari që a mundëm të pusëm ato tankse, lirës a mundi, i pusëm ato tankse, vazhdo me ardhëm Drenas, pej Drenasi, hipëm një traktor edhe erëm në fshatin tërë Marin. Inderum. Kur edhe në fshatin tërë Marin, qa me po këjtë fshati i Djegur, prej s'kisht të pështuar asgjë, kur u takuam me ushtarë, tu që kësë që kështë të jenë prezentatu me vlazër dhe kushëri, në të reguan se janë vranë shumë banor fshatit tërë. Ato, prej ato e të shkuam të varrezat, ku i këshën përshkatuar, prej moshës 90 vjeqare, banore, fshatit ton, e shumë pleshtë të tjetë, të gjithë i këshën përshkatuar që s'ka mujtë me ikë, edhe i këshën varrezat të varrezat tona, i këshën qenë me kanalin me bagerë, punë të shkronis le, i këshën gjuë, ato i këshën varrezat të gjithë. Edhe ma ndenaj, nonën tjetër, i këshën varrezat të tre varrezat, disa bashkëtarë tonë. Është shumë interesante, se në bi një varë, kishë në bi edhe kalamoqë, në bi varë. Atërë që detëm qysh ka mujtë me bi, këra ministri në bi varë. I shpluam, kërë pamë që në gjepin e bashkëtarit tonë, Hazer Hoti, kishë të pasë ministrë të tha që kështë përdorë për mi hangërë. Ga gjepje ti, dalë ministri në bi varë edhe kështë të bi ato. I kemi zvarrosur të gjithë ata planur tonë, e kemi varrosur rranë që shurë tradita e june. E di që nuk e ketë letë ti kujtësh këto në gjare mirë, këto se pas kam dëgju, asë një. Këtë në panurve, prej fshatit tonë, janë gjësej 33 vrat e 13 zhdukën. Janë masakrën Rezales, janë masakrën e Zbicës, edhe janë në grupin e mjekët Adem Ademit Mitrovicës, 13 kusherit tonë zhdukën, që
Sa dhe kësaj dite nuk dihet për fatën e tyre. Do më thonë ne keshëm emocione shumë gazimi, po keshëm edhe emocione hidhërimi, sepse keshëm dhonë dëshmor herajnë për këtë liri që sa dhe këzojnë. Zoti Faik, e shoh që edhe është e kuptueshme, nuk është e lehtë ta kthejmë kohën dhe mendjen mbrapa, ti kujtojmë këto ngjarje. E përmendet zotin Hysni Gucati, i cili tash po gjykohet atje dhe tregua që në një datë të caktuar ka tërhequr, ka arritur të tërheq rrëth 1000 banor, të cilit fshat ishin banor. 1000 banor që vjet gjithë tren. Po, cili fshat ishte ky? Cili vend ishte kur i tërhoqi? Po, të ne kë lagja ku kishi fshatet Trstenik, pas një lufte të madhe që ishin gjithë anë të rrethëkuar, ishte vetëm fshati Trstenik, Banjic edhe Tërdevc në kontrollin e ushtrisë tonë që ndruan heroikisht. Edhe në bramin a thanë se duhet më tërjek, edhe në tërjekën në bavisht e Hysni Gucati, në dërgoj deri në fshatin Berisht, malet Berishës, edhe nga ato kemi vazhduar një mujtë ditë, kemi qëndruar në ato malet. Ndërsa rëfimi dytë, kure përmendet në nxason gogja shumë në këta filmat, Në këto rëfime tragjike, qovë që kemi lexu, qovë që kemi panë për filma, të holokausit e tjere tjere, ku një fshatar që nuk e majta me emrin, ka majt kokra... Hazir Hoti ka qenë. Hazir Hoti. Po, Hazir Hoti. Ka majt kokra Misri për me majt shpirtin gjallë, edhe kur është vrarë nga forcat serbe, kur është varrosur... është varrosur, edhe në bivarën e ti kështë bi Misër, dy fjetanet misrit të kërë i kemë shpluar për i gjepje tina kështë e pasër misrit të thotë në gjepjën e tina dhe për i tina kështë mbrin në divar është shumë sken e pa përshkru në vetëmaj që ka përjetu dhe ka po mundet me të reguat realitet që shka qenë. Faik, për zemërsisht falenderoj, edhe pse e di që nuk është e lehtë njeriu një moment sa do të vështirë me pas kur e rikthen mendje, është e rënë me përmend veç me ndu, e le me rrëfy, mirëpo shumë historia të dëmshme. Mirëpo për hir gjenerata të treja, duhemi mi kujtu. Ja, vetë gjitha, për lirinë e njerit duhet më dhon edhe më së drejtë në jetën. Absolut. Inshallah Zoti aty në familje që kanë vënë dëshmor, edhe heron i paguan çështën ai. Se ne të gjallë dhe s'mundemi me bo për ta sa duhet, për shala Zoti i shpërblen i të njështë që të dëshirojnë ata. Edhe sa ma shpejt të gjithë ushtarët, ku do që janë në Hagë, të liruhen të këthejnë të familjet të tyre, sepse shumë kanë përjetuar, shumë kanë jeku, vetëm ata e din, edhe ne e popële që kemi jeku bashkë me ta. Faik, lavdi të rënve, falënderit të... Unë në profesion jam inxhinier i diplomuar në teknologjisë dhe magjisë e shkencave. Të që dashta... Falënderit shumë. Në gjarje të vërtet, një realitet shumë të vërtet. Me juve se je një person... U gëzofsh, falënderit shumë. Inteligent edhe shumë një lëheqim një kemi, përshëndes. Kemi nevojë mi rikthyn mendje edhe për hirë gjeneratave të reja. Mjau kujtu që kjo liri nuk ka mbi. Liria nuk vjen ashtu letë, për liria është ashtu shumë të sakrifikuat, shumë të sakrifikuat vë të dashtët, që nga fëmijët dhe të pleqët, për liria është një ndër shumë i madhë që ne shumë vane përjetuam. Faik, fanderit shumë, u gëzofsh, duhet shkëputemi, fanderit, edhe pres rëfime tila, e ky miqtë mi dashtën ishte rëfim, ky ishte rëfim. Shkëputemi për pak, për të vazhduar tu që...